Presidenti Amerikan Biden po mundohet të qetësoj demokratët dhe stafin në fushatën e tij, pas debati që është konsideruar si i dështuar me Donald Trump. Presidenti mbajti të mërkurën një drekë me dyert të mbyllura me zëvendës presidentën Kamala Harris në shtëpinë e bardhë, pas spekulimeve të shtuara se ajo do ta zëvendësojë si kandidate e partisë në zgjedhjet e nëntorit. Biden e bëri të qartë se do të qëndronte në garë. Nga ana tjetër, Harris përsëriti mbështetjen e saj. Sipas një artikulli nga BBC, Biden është shprehur: "Unë jam kandidati i Partisë Demokratike, askush nuk po më shtyn jashtë, unë nuk po largohem. Me lejoni ta them këtë sa më qartë dhe thjesht, unë jam duke kandiduar", tha Biden, i cili shtoi se do të qëndronte në garë deri në fund. Pas debatit me Trump, janë ngritur pikpyetje nëse Biden do të vazhdojë fushatën e tij, ndërkohë që presioni ndaj tij për t'u larguar është rritur në ditët e fundit, pasi shumë sondazhe tregojnë se përsia e rivalit të tij Republikan Donald Trump është rritur ndjeshëm.